Është luajturiava e 5 e kampionatit për kategorinë e dytë. Orikumi nuk ka shkuar më shumë se barazimi 2-2 në transfertën e përmetit. Sfida e djeshme ka nisur me 30 minuta vones, për shkak se gjyqtarët e takimit kanë pësuar një aksident gjatë rrugës për në përmet, por fatmirësisht pa pasoja. Në këtë mënyrë ata janë vonuar paksa për të mbritur në destinacion. Sa i përket sfidës, ajo ka patur dy tablo, ku në pjesën e parë ishin vendasit, ata cilët dominuan dhe arritën të shënonin dy herë, ndërkohë që në pjesën e dytë gjithçka do të barazohej. Me këtë barazim 2-2 me përmetin, Orikumi aktualisht gjendet në vendin e 6 në tabelën e klasifikimit me 7 pikë, ndërsa ndeshjen e radhës do ta luajë në transfert në javën e 9, ndërsa ndeshjen e radhës do ta luajë në transfert në kuadër të javës së 6, më 9 nëntor, ku përballë do të ketë Delvinën. Ndërkaq Himara ka fituar me rezultatin 3-0 ndaj Gramozit, duke vazhduar kështu serinë e rezultateve pozitive në fushën e vet. Vendasit e nisën shumë shpejt takimin dhe në minutën e 15 kalojnë në avantazh dhe 10 minuta më vonë do të shënonin edhe golin e dytë. Miq tentojnë disa raste, por nuk shënojnë, duke patur kështu të vështirë. Në minutën e 70, Himara shënon edhe golin e tretë, duke vullosur kështu krejt takimin në shifrat 3-0. Pas fitores me Gramozin, Himara gjendet aktualisht në vendin e tretë në tabelën e klasifikimit me 10 pikë, ndërsa ndeshjen e radhës do ta luajë në transfertën e Gramshit në javën e 6 në 9 nëntor.